grua. Ma ke nxirë jetën, edhe jetën të kam nxirë. Jemi sharë në dritë dhe jemi puthur në errësirë. Kemi vendosur të ndahemi dhe kemi thënë. E po mirë. Edhe prap jemi puthur, ashtu si për lamtu mirë. Pasta jemi përqafuar. Në fakt, unë isha në gjumë. Jam futur në mishin tënë si që futet në shkretë të tirë një lumë. Jemi sëmurur dhe fsheur azimi lutur qielit. Na është holuar shpirti nga frika si fia e perit. Grua, ma ke nxirë jetën, pa ma edhe jetën ta kam nxirë. Ma ke pirë gjithë vrerin, edhe helmin ta kam pirë. Por ja që zbëjmë dot pak të helm të mallkuar. Mos pushofsh kur, moj luft, dhe qofsh e bekuar.